Sot e duka, përsa e përket garës e Tiranës që konsiderojt edhe nga kryeqyteti, qyteti më i madh që her pasere ka përcaktuar edhe kryetarin e partisë dhe kryeministrin e ardhshëm. Shikoni që qytetarët e Tiranës janë të ndjeshëm ndaj non gratës. E bëj këtë pyetje në raport me fushatën e Belind Këlliçit. Duhet jetë aktiv Berisha në fushatën e Belind Këlliçit? Dikon tek qytetarët pjesa non gratës apo jo? Unë kam thënë me dimin tim që do për ne, domethënë nuk duhet djegim të lloj strategjie që trajtojmë zgjedhjet politike, siç thot Petros, ka drejtë. E ka mirë informacion vet politik, e thot kokoroi. Janë një mankirneri po. Kokoroi Tiranë, ku do thot Tiranë, Durrës, pason gjithanë. Unë gjikoj që këto janë zgjedhje administrative. Fund fundit është Igli Cara, i cili pavarësisht se ka dalë nga primaret, po gëzon pështetin e gjithë partive opozitare edhe pjesës tjetër që kjo PD e Alibejit. Edhe ma shumë bile, edhe qytetarëve, të biznesit dhe tjerë. Kështu që vetëm shumë të fitohet. Duke e pa me të loj optike, atëherë unë s'kam pun fare me nëngratën e Berishës, kur zinë zjetë parlamentarët të shofin për stetë. Tashi për tashi, unë shtes, jo unë, po simpatizojmë Partisë Agrare Italiste, të miq, partive të tjera aleate, të bindjes me Sadi, tuje. Po, patjetër. Apo jo, se jeni shpreh për Iglin. Kudo që ka një kandidat opozite, po shoj prapë, zoti Duka. Jo, kudo që gjua këtë Durrës se unë atë kam. Po ku flas për Durrës, po flas për gjithë këta, një lloj është. Ne duhet i konsiderojmë zgjedhjet administrative, jo politike. Pavarësisht se shpesh herë edhe këto duhet të shohin, po dhe Berisha shpesh herë thotë këto zgjedhje politike, dakor, pa politikë nuk ka asgjë. Por s'ka, s'mund të ekzistojnë. Po gjithsesi prioritari është personi që zgjidhet, tash ne kemë Egli Carën përballë asaj kandidatës Emiliana Sakos, s'kam ne gjë për çate. Po gjithsesi do të krahasojmë punën që ka bërë ajo me atë që premton ky, cili s'e kanë provu. Do të thonë, logjikisht, edhe sikur të jetë një lloj këto, unë po provoj këtë herë, s'kam provuar asnjëherë. Humi ai atje Marzim, por gjukanoj 30 vjet. Humi me i çurt, i cili ishte sa mosha aktive tim politik. Pse? Po u bajat më Miledi. Megjithëse ai kishte përkrahje për ditëmore, po 30 vjet më jaft. 23 kanë Durrës, pa ndruaj herë. Nuk gjykon që do ishte mirë që të ndroti herë Durrësi. Për më të, jo mirë kot, po duke pas një figurë i cili i ka bashku të gjithë forcat opozitare rreth vetes, jo vetëm Sali Berishën, që të gjithë. Ne gjithë se cili nga ne, po më shtetë, më thënë, mënyrë të panvarur nga Berisha.